Shohim një emër tjetër, Namik Dokle. 3 nëntor 1946. Është akrepi. Si, ashtu si Valentina Leskaj. Mm-hmm. Po, edhe këtu kemi shtatat. Zakonisht në këto shikojmë shtata dhe radheparun pa shumë shtata, mm-hmm. të cilat luftojnë dhe përparojnë decin. Mm-hmm. Pavarësisht si shtata ka një numër brenda vetvetes të mistik, mm-hmm. dhe jemi në periudhën e mistikut tani, po. Që diskutojmë zjarr jo ato çfarë themi janë të gjitha të vërteta, po mbajnë brenda vetes shumë gjëra. Mm-hmm. Edhe tu shikojmë një konkurrent i jashtëzakonshëm, dakim tepër që është 11, që është një numër shumë i fuqishëm mm-hmm. dhe unik. Mm-hmm. Edhe treshin të shikojmë. Treshi jep, po jep anën ekonomike, nuk jep famën për çështje politike ose për diçka, kupton? Është tepër ana ekonomike e brendshmja jote. Një tjetër emër, Elisa Spiropali, që është komentuar, është përfolur, është 15 mars 1983. Pra 15 mars 1983. Është përfolur, është komentuar gjithashtu. Se mund tjetë një kandidate për presidenta. Atere, këtu kemi të bëjmë me një individ shumë të fort, të fuqishëm, kemi 6 në fillim për sëri, mm-hmm. personi që është 15, dhe del një 3 në fund. Treshi si shtash një anë ekonomike shumë e fort, por jo shumë i vendosur, se është gjithë një paralel, mm-hmm. jo shumë i vendosur, i pa vendosur për veprimet, i pa guximshëm mund të vendosen, por vetë personi nuk do jetë aqë fort i guximshëm. E kuptoj. Nuk do ketë atë forcë, do me thënë, për të qëndruar aty, do të ndjej pak të tremur, ose të mund të tërhiqet, nuk e di. Mund edhe të tërhiqet. Nuk e di. Edhe një emër tjetër, Servet Pullumbi, 14 dhjetor, 1936, është shigjetari. Këtu shikojmë një numër dashamirës, një numër shumë të fort, një numër tepër inteligjent, mm-hmm. por pak të tërhequr, nuk e shikoj kaq aktiv këtë njeri. Pak të tërhequr. Pak të tërhequr, nuk e shikoj shumë aktiv. E kuptoj. E kuptoj, nuk e shikoj shumë aktiv. Pavarësisht mirë, një emër që ka peshë në partin. Të dhënë atë ti nga grupet apo nga miqësia apo nga politika, tregon që ky ka bërë diçka të mirë dhe është njëri individ shumë pozitiv, por ky vetë është njëri që nuk prononcohet on. Është njëri fjetur i qetë dhe dëmat e tia të regojnë, dëmë thëmë se kush është. Janë njerëzit e prapaskenës. Bravo. Pra një grua me sa shoh paska më shumë probabilitet për të qënë presidente. Për të qënë presidente. Unë shikoj një grua. Dhe mund t'i zonja gjatë, shka jo që dhe mund t'i një presidente ose kandidate. Shikoj femër që të ngrijet lartë, se kupton është kam më shumë për parësi. E kuptoj. Por nuk vendosë unë, kuptoj. Pa tjetër. Flasim bas... Nuk vendosim do t'as ne me votë për fatë kishë. Në basë numrave që kanë se kush ka favore, po mund tjetë edhe një mashkull. Kush do që tjetë, në do të duham. Do të respektoj. Jo. Mirë, do të kishim patur edhe emra tjerë, gjithashtu është folur edhe kryetaria aktualisht e Kuvendit, Lindita Nikolla, megjithatë, ka shumë emra që janë folur. Ka shumë emra, ka shumë emra, do kemi plot mundësi Liza. Që do jetë femër, do jetë femër. Vërtet. Po. Edhe ai Liza. Faleminderit shumë që isha me ne. Do të thrasim sërish kur sapo të përfundoj votimi. Okej? Okay?